Përshëndetje shenja virgjëreshës, kjo është panorama e interpretimit javor. Kjo javë për ju nis me kartën 8 kupat. Një kartë që flet për largim, flet për mbyllje dhe pjekuri emocionale. Mund të ndjeni se ka ardhur koha të lini pas një situatë, një marrëdhënie, një zhgënjim, ose një mënyrë të vjetër të menduarit që nuk ju ushqen më shpirtërisht. Ky largim nuk është shenjë e humbjes apo e dështimit, por është një akt guximi. Ndonjëherë bekimet më të mëdha fillojnë pikërisht kur ndalojmë së qëndruari aty ku zemra nuk gjen më paqe. Pas këtij momenti shfaqen asi i monedhave dhe mbretëresha e shkopinjve, duke treguar se ndoshta Zoti nuk ju kërkon të lini diçka pas, pa ju hapur një derë të re. Me asin e monedhave, një mundësi e rëndësishme mund të shfaqet në jetën tuaj, qoftë në punë, qoftë në financa ose edhe në dashuri. Mbretëresha e shkopinjve ju këshillon të besoni në veten tuaj, të mos e nënvlerësoni vlerën që mbani dhe të ecni përpara me vetë besim. Mbretëresha e shkopinjve ju kujton se jeni më të fortë dhe më të aftë se sa mendoni. Pra, asi i monedhave është fara, ndërsa mbretëresha e shkopinjve është energjia që e ushqen atë derisa të jap fryte. Është një kombinim që flet për aftësinë për ta kthyer një mundësi në sukses real. Nëse për disa nga ju mbretëresha e shkopinjve përfaqëson dikë të shenjës së zjarrit, që mund të jetë dash, luan ose shigjetar, pavarësisht gjinisë, atëherë unë do të thoja se mbretëresha e shkopinjve duket si një katalizatore që ju ndihmon të kaloni nga 8 kupat, pra nga largimi drejt mbretit të monedhave që është stabiliteti. Në zemër të shtrirjes ndodhen karta e yllit dhe drejtësisë. Një kombinim që flet për shërim, flet për shpresë dhe rivendosje të ekuilibrit. Nëse keni kaluar padrejtësi, nëse keni kaluar zhgënjime ose nëse keni kaluar pritje të gjata, kjo javë mund të sjellë ndjesinë se gjërat po vendosen më në fund në vendin e tyre. Ylli ju rikthen besimin te e ardhmja, ndërsa drejtësia tregon se çdo veprim sjell pasojat e veta. Pra, ajo që keni mbjell me ndershmëri dhe përkushtim, ka shumë gjasa të filloj të jap frytet e saj. Më pas shfaqen asi i shpatave dhe mbretëresha e shpatave, duke treguar se qartësia do të jetë një nga dhuratat më të mëdha të kësaj jave. Mund të zhvilloni një bisedë që mund të jetë vendimtare, mund të merrni një lajm të rëndësishëm ose të kuptoni një të vërtetë që ndryshon mënyrën se si e shihni një situatë të caktuar. Mbretëresha e shpatave ju thot të jeni të sinqertë me veten, por edhe me të tjerët. Kjo nuk duket dhe nuk është koha për të zbukuruar realitetin, por për ta parë atë ashtu siç është. Në fund të tufës ndodhet pikërisht mbreti i monedhave, duke treguar rezultatin ose energjinë që mbështet gjithë javën për ju. Kjo është një kartë e stabilitetit, e sigurisë dhe e arritjeve afatgjata. Çfarëdo që po ndërtoni tani ka potencialin të sjellë rezultate të qëndrueshme. Në aspektin sentimental, mbreti i monedhave mund të tregojë një person serioz dhe të besueshëm. Në aspektin material, mund të tregojë një periudhë më të sigurt dhe më të begatë. Sfida e javës për ju është karta të ecni përpara. Pra, sfida juaj është të pranoni se disa kapituj kanë përfunduar. Ndonjëherë zemra dëshiron të qëndrojë në territor të njohur,
edhe kur ajo që është e njohur nuk sjell më paqe. Kjo javë duket se ju sfidon të mos ktheheni pas vetëm nga frika e ndryshimit. Bekimi i javës për ju është karta lëvizja. Bekimi juaj është vetë lëvizja. Çdo hap që bëni përpara, qoftë fizikisht apo emocionalisht apo shpirtërisht, ju afron me atë që është menduar dhe vendosur për ju. Ndryshimi, unë do të thoja se nuk është armiku juaj. Lëvizja mund të jetë ura që ju çon drejt një faze më të mirë. Në Prism Oracle kemi kartën dashuria. Pra mesazhi përfundimtar i kësaj jave është dashuria. Kjo nuk kufizohet vetëm tek marrëdhëniet romantike, sepse flitet për dashurinë për vete, flitet për dashurinë që shëron plagët, flitet për dashurinë që ju ndihmon të falni dhe të hapni zemrën për mundësi të reja. Kur zgjidhni të ecni përpara pa e mbajtur më barrën e së shkuarës, krijoni hapësirë që dashuria të hyjë në forma të reja në jetën tuaj. Pra në tërësi, kjo është një javë e mbylljes së një kapitulli, e hapjes së dyerve të reja, e rivendosjes së drejtësisë dhe e fitimit të qartësisë. Kartat tregojnë se ajo që po lini pas nuk po ju merret, por po zëvendësohet me diçka më të qëndrueshme. Energjia përfundimtare me kartën mbreti i monedhave dhe dashuria në Prism Oracle tregojnë se bekimet që po afrohen kanë potencial të zgjasin nëse e ndërtohen mbi të vërtetën. Paç.